Ju tregova që personi që ka marrë më shumë të vota në këtë votim është Elizabeta. Ardisa jam por, të lutem Elizabeta, vetëm pak. Para se me vazhdu ma tutja, si ka qenë kjo të revotem? A ka qenë në formë kë do një të mbani, apo kë do një të largani? Këtë do të kuptojmë të klipi, që juftoj të shojmë bashkë në ekran. Tëtë Marcela, do të zgjedhë dy vetë, të cilë do të shkojnë nominim kokë në kokë. Do të thotë do të zgjedhë dy banorë të cilët do të shkojnë nominim kokë në kokë. Do të shkojnë votim. Po, ajo që ka nuk do të adinë Marcela dhe banorët, është që ata dy që do të zgjedhë nuk është për tu eliminu, po ajo që do të ketë ma shumë vota shkon drejtën finale. Marcela dhe banorët, po dhe ata dy që do të nominohen, nuk do të adinë edhe do të shojmë gjatë javës në vazhdim, se si do të cilën si kur tishin në nominim që shdo të mendojnë, po publiku do të avlerësan vetë mas të me vota se cilë e mëndon vetë të brojë finale. Pra, në të qasë të kemi me eftu Marcelën me nga tregu dy amra që dënë me i tërgu kokë më kokë në nominim. Po. Pa i tregu. Pra, jemi rikësy për sëri në studio pas klipit dhe me sa kuptuam, Elizabeta është finalistja dytë të sezonës së katërt. Elizabeta, falon ta ofsha zemën, shumë faleminderit. Falenderoje pikë së pari Marcelën. Po. Është kaktoja kryesore që t'ka dërgu në finale. Falenderoje që ta ka ofru mundësin për me shku në finale, njona prej dy të mundshmeve. Falenderoje shumë lojen të cilën gjithmonë kjo lojë ka befasi, dhe mëse shumë ti falenderoje publikun të cilët kretë kohën e kanë ditë se për... të cilët kretë kohën e kanë ditë se për çka po votojnë. Dhe të të mes te edhe Valentines, ke marrë me shumë vota, je finaliste. Kjo dhe të tëtë se loja është gjithmonë e pa parashikueshme. Kjo dhe të tëtë që kur ju jepet mundësia e avantazheve, ta mendoni gjithmonë mirë. Në këtë rast Marcela, si shemull, ka që ndasht me mëndu gjithmonë që mundet me pasë prapavia, edhe gjithmonë në këto votime, e zgjedhni dikon që e doni edhe dikon që mëndoni që është majdopë. Që si do që tjetë, a do tjetë për finale, a do tjetë për eliminim, të jetë e sigurët që zgjedhja saj do tjetë zgjedhja durë.